Në shpejtësi, që Flora bo gati futu ti, 45, ndrova bluzën. Shëndetje, sot me Denadën kemi ardhur në Rubik dhe jemi në një fush futbolli. Nëse mësuar më përpara të shohim fushat e futbollit, kryesisht me ekipe meshkuj, dua t'ju them që në vitin 1991, në një qytet që ishte larg kryeqytetit, në fakt kanë lindur dhe ekipet e para të futbollit për vajza. Pastaj, fal një iniciative të njerëzve pasionant, rreth viteve 2008 ringrihet ekipi i parë i vajzave për futbollin dhe jam pikërisht me një nga trajnerët e cila do të më thotë historinë pak më të gjerë të kësaj pasioni, po edhe dëshire, jo vetëm tënden, Flora, dhe mirë se vjen me Denadën, por edhe të vajzave që t'janë bashkuar. Dua të më tregosh njëherë ç'është ky pasion për futbollin? Atëherë, përshëndetje, faleminderit edhe për intervistën, edhe për qytetin ton të harruar, thojza. Është e vërtetë që futbolli i vajzave ka qenë në risi, 91 ishte një ekip model me goca që sot ka një farmoshe dhe nuk është se janë aktivizu. Ngritja e ekipit parë pothuajse në gjithë Shqipërinë, pavarësisht se nuk ka statistika të rregullta, po ishte ekipi i parë. Pas 2005-ës, në 2008-ën, Federata Shqiptare e Futbollit u fokusu në promovimin e futbollit të vajzave. Kjo e mbështetur fal edhe FIFA-s, Federatës Futbollit, në bashkëpunim me një federat në Gjermani dhe u bë e mundur që edhe Rubiku të kishte një ekip vajzash modest. Në fakt, unë kam qenë një ndër bashkëtrajnerët, jo vetëm. Duhet me thënë dhe me mendu që duhet me falenderu mbështetësit, njerëzit promovus, jo vetëm trajnerët e parë, Zef Leshi dhe vajzat e mrekullueshme Verën, bashkë me Kaçaqin, Preng Gjergji. Është një futboll dashës, një sportist elite, po për Rubikun u desht domosdoshmëria e pasjes dhe një trajnere, një shoqëruese femër, bashkë me shefin e klubit sporteve pranë bashkisë Rubikut, sepse Rubiku para viteve 2015 ka qenë bashki, bën kërkesën që unë t'isha prezent. Dhe ju bashkove grupet? U e pranova me kënaqësi. Tani dua të të pyes sa vështirë ishte t'ju mbushje mendjen, po themi. Unë e di që Rubiku është një qytet apo qytet i cili është mendje hapur, gjithmonë ka qenë i tillë. Mbaj mend shëtitoret e mbushura plot, kafenet, aty kur ishte në raste të tjera në qytete të tjera një lloj miti, po them. Po ndërkohë ti ke patur në ekipin tënd dhe në ekipin tuaj vajza që janë në fakt nga gjithë veriu e mëtutje. Si ishte t'ju mbushje mendjen që ta aderonin pjesë e ekipit të vajzave? S'është e lehtë, sigurisht. Të jesh prind edhe të jesh me ekip vajzash është vështirësi e dyfisht. E para ato goca ishin talente, ishin nër më të mirat në Shqipëri, në atë kohë. Sigurisht morëm guximin bashkë me trajnerin Kaçaqin dhe me Viktor Pepen, më pas erdhi Ilir Gjergji, trajner, sepse Kaçaqi u largu. Kemi trokit në çdo derë vajze që kishte talent. Kemi shku me zemër të hapur dhe kemi thënë ne jemi ata që do marrim fëmijën tënd në padronazh. Vajza ka talent, do t'ishte vështirë që ti ta lejoje, po është më e lehtë që vajza talentin ta shprehë në fushën e futbollit. Në fakt Rubiku është i hapur nga mentaliteti, është një qytet me shumë vite qytetarie, me njerëz të ardhur nga rrethet Jabanxhi. Vajzat ishin komode, ishin talentuara, ishin vajza qyteti, s'kisha arsye pse të mos i lejoni. Unë kam qenë një nga njerëzit që kanë ndjekur ndeshjet e futbollit të gocave edhe në Rubik, po edhe ku kemi patur raste në Tiranë dhe shikoja që kishte prindër që i bashkoheshin jo vetëm të vajzave të ekipit, se kjo është mëse normale, por kanë parë qytetarë cilët e pëlqenin dhe e përqafonin këtë mendësi. Më trego pak stërvitjet, çfarë bënit në kohën e lirë. Ato shkallët atje kanë qenë më bukur me karrika dhe
Rubiku vjen nga një qytet dashamir i futbollit me ekipe model dhe me djem të talentuar futbollista që nga Besnik Prenga, që ishte lojtari i ekipit kombëtar, edhe çuna të tjerë që ndoshta nuk pash Zefi dikur Nikol Doçin në kohën më përparshme. Po në këtë periudhë ishte fokusuar tek ardhja e prindërve apo qytetarëve për të kaluar kohën e lirë. Ne gërshëtuam ekipi vajzave dhe ekipi djemve që funksiononte në qytetin e Rubikut, stërvitje të përbashkëta, na dukeshe gjë e thjesht, po edhe një rutinë e përditshme. Ata ishin fëmijët e qytetit, ishin vajzat e qytetit, ishin nxënës e shkollash. Kishte përkraj dhe shkallët ishin plot. Dua të të pyes tani për një pyetje të fundit. Do më tregosh historinë për të gjithë ndjekësit me Denadën, kur të desht, mbasi kishe kaluar të 40-ta, të vishje bluzën edhe të shkoje të luaje me ekipin tënd. Çfarë ndodhi? Për të dalë deri aty, do them vetëm 2 fragmente. Meqense ekipi ishte i ri, po kërkonte edhe vajzat të mira në sport, ne kemi huazuar portiere nga Shkodra, që unë e përshëndes, kemi huazuar një sulmuese me mbiemrin Elsa Kryemalli nga Elbasani, dhe mbi gjitha kemi marrë Alda Frokun. Unë u bëra prindi i dytë për të, ka banuar në familjen time, ka jetuar në Rubik, ka bë vitin e 4 të shkollës mesme në Rubik. Për te asaj që, për te pyetjes, atëherë në Vlorë, në 100 vjetorin e Kupës së Pavarësisë, na vritet portierja, sepse ne nuk është se kishim portiere dhe lojtare. Aksidenti që ndodhi në futboll. Madje nuk u vra, po thyu kamën. Dhe në shpejtësi, trajneri dhe përgjithësi i ekipi që ishte Viktori dhe Kaçaqi, më thonë që Flora bo gati futu ti. Më thonë drejtën shtanga, isha mbi 45, ndoshta reflekset e mia, sepse kam luajt volejboll me ekipin e Minatorit, kam qenë sportiste, ndrova bluzën me portieren, hyra në port, po port me Dhe porta. ndeshja shkon në Barazi me Shkodrën. dhe shkon në penalti. Do më thonë bësh edhe personazhi kryesor. Pa dashje bëhesh e personazh. Ishte një port Calceto, mendoja që e zotëroja. Largësia me shkallët nuk jepte impaktin e moshës time, po duar të rkitnin bravo. Në çdo penalti që portiera kundërshtare e pritte, unë reagoja negativisht se pse nuk e bët një gol, duke pas jo shumë besim. Do më thonë ishe dhe portiere edhe trajnere në të njëjtën U kohë. futa, u detyrova të futesha. Dhe pastaj me një penalti, deri në 15 shkoi numri i gjyqjes penaltive, humbëm 1-0. Dhe s'kishe ku t'i kërkoj edhe llogari në këtë rast. Jo, më kanë dalin e hangra unë, po unë prap me atë ambicjen egon e keqe, se ishte që momentale i kthehemi që se bot dot një gol. Pastaj gjatë gjithë kampionatit, detyrova të futesha portiere, po kam luaj në Shkodër dhe në Kamës, kur ishte stadiumi ku bëheshin ndeshjet. Pra, unë nuk pata përballjen në publikun tim vetëm një herë këtu. Dua të të falenderoj për gjithë pasionin që ke pas me vajzat, edhe do doja që përmes kësaj videos të mos bjerret dëshira edhe gjithë ajo që ju keni ngrit edhe pse ka hope dhe sot nuk jemi në gjendjen më të mirë të mundshme të fushave. Kushdo që do të dojë të shoh këtë video dhe do të ketë dashamirësinë e futbollit, do mund të arrijë të gjejë një strek ku mund të bëjë ndryshime, dhe është Rubiku. Unë ju falenderoj, po më lejo që të falenderoj të gjitha ato vajzat mrekullueshme. Të gjitha ato vajza që erdhen nga qytete tjera për të jetuar këtu, 2 bashkëtrajnerët, 2 kolegët e mi, Kaçaqin edhe Ilirin, e unë nga zemra uroj gjithëve vetëm paqen të mira. Kush merret me sport, kush investon dhe kush ka dëshirë të jetojë në qytetin e vet është varësi. Ky është mesazhi më i bukur që mund të vinte nga Rubiku. Pasioni për sportet edhe jo elektronike gjithkohës është mesazhi më i mirë për të rinj. Për video të tilla, subscribe me Denadën.